Takimi i dyti i projektit Artizan Online 2.0 u zhvillua ditën e sotme në mjediset e qendrës rinore Atelje në qytetin e Shkodrës. Artizan dhe të rinë që aspirojnë të punojnë në këtë fush, unë johën nga afrë me metodat e kryimit të markës së biznesit të tyre. Sot është takimi dyt i trajnimit për dedikuar artizanve në sajtë të projektit Artizan Online 2.0. Trajnimi sotëm ka marrë këtë fundjaf të shtunën dhe të djelen dhe do merem i sidomos me pjesën e marketingut dhe të brendimit, pra të markës, të kryimit të një etiketet, një marke personale për biznesin. Kjo është tete nevojshme për artizan, pasi është një fush që është um, familjare, është një loj punësimi uh, që fillon nga familja. Firal Baduma i si mjaftë rëndësishme trajnimet profesionale të artizanve. është mëse nevojshme marketimi, hapja, ndaj tregut dhe pa tjetër janë mjetët që të të lejojnë në një, në një treg për të për të për të um, liruar pak rrugën, për të krijuar atë tregun ndërkombëtar që mundohemi me këtë projekt. Gjat takimit një ndërpikat kryesore të diskutimit ishte edhe studimi i tregut dhe diferencimi i produkteve artizanale nga ato të, të imituara të cilat janë përhapur shumë në tregun vendas, por jo vetëm.